Përshëndetje, ndjekës servisës tori. Unë jam Klotilda Harka, ja ku jemi prapë këtu e shtuna ka ardhur sërish, ditët kanë kaluar shumë shpejt. Sot kemi një intervistë, kam përshtypjen shumë interesante, sepse i ftuari për sot është një artist i vërtet me plot kuptimin e fjales. Kur themi vërtet i vërtet, është ndër më të preferuarit e mi dhe kam përshtypjen edhe të publikut. Është një aktor, producent, madje edhe këngëtar her pas here. Nuk ndodhet në Shqipëri për momentin. Ai quhet Eran Soili. Me sa di ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që jemi 6 orë diferencë. Tu është mbrëmje. Atje duhet të jetë drekë. Do përpiqem që Erant, të lutem hyr këtu live, po të bëj unë një ftesë, edhe thjesht më prano. Nëse po më ndjek. Kjo puna e teknologjisë është shumë problem. Eran, të kam bërë unë ftesë, të lutem më prano. A, po, Eran dirë. Eran, të shohë, thjesht më prano ftesën që të dërgova unë. Ja, po, a, po. Më në fundë. Më në fund. Ma në fund. I sekonda regullojnë të ndryshet. Për një moment herë se e dështuam. Po qesh me lot. Me thënë drejtën, kjo pjesa e teknologjisë në artistët brezit, do më thënë, 20 vjetë që sipër e kanë problem, me asë kemi asë fansa, dhe zdi me përdojnë, asë Instagram, asë Facebook, i lajtë me ljopo. Shqy të ka artë teknologjia dhe shqy të ka artë koha. është bërë, po duhet të ecësh me ritmin e kohës. Si mund t'ja bësh që ti bashkosh të dyja, dhe talentin edhe fansat? E ke menduar ndonjëherë? Shiko, po e kam menu dhe për atë po përpiqemi, sa do që është e vështirë, se talenti është një gjë që është si vështirë të shprehesh dhe të gjesh mjetet, sepse neve artistë dhe artistit i duhet disa element për me arrit me shprej që kanë, atë veçantën e vetë. Dhe përveç elementëve që janë gjuha, teksti, Po, në aspektin teorik, përmbajtja, po. forma, ta që në shtohet dhe teknologjia. Dhe kjo gjëja është vërtet shumë therse, veçanërisht për mua. Therëse ashtu si humori që ti bën në portokallia, po jo. O, Ke humor faleminderit, therës faleminderit. dhe shumë të sofistikuar. A mund të di se cili është karakteri që ty vërtet të përfaqëson në një farë mënyrë për sa i përket përmbajtjes së tekstit dhe asaj që thot, që evokon. Shiko, në vërtetë, gjithë karakterët kanë atë pjesën time, kanë anën time të konceptimit, dhe më thënë se si unë i shoh në përgjithësi gjërat. Edhe këto ndahen pastaj në raport me agresivitetin, dhe më thënë me raport me ëmbëlsinë, me komikën, me dramatikën, po unë i kam darë, si të thosh, në këtë pjesë kam shumë naqe, dhe më thënë në mendimet e mia, pra atë thjeshtësinë që asnjë dhe naivitetin që asnjëherë nuk e kupton pse ndodhin gjërat, në fakt kur ka një rrugë shumë të thjeshtë që nuk mund të ndodhë. Sigurisht, pastaj kam atë pjesën e agresivitetit i çik të ke pjesa kulit, po themi, i cili është personazh që nuk ja haqen i shkopin, hiqet sigurisht Naiv, Jo si apo na i, pak. nuk i gjithë si na i, po do më thënë është njëri që është mbi këmët e veta, ka një profesion, ka arritjet e veta dhe në fund është
Po prapë, do më thonë, a i që është pa kursime, pa para, një njeri shumë, shumë, shumë i thjeshtë edhe profesionist i mirë, por që natyrisht nuk është fare në hartën Në hartën e tyre. e këtyre gjërave që Po, e ndodhë. kuptoj. Ndërkohë ke një personazh të fundit se të ndërpreva koca për të ngacmuar pak, për t'i dhënë ritëm, një personazhin e një stilisti. Rimin, Ke? po. Apo jo? Po, shiko, tani bota ka arrit me një piku, vetëm në Shqipëri arrit me thonë gay. E këtëm, gay në Po. fazë është ofensë, sepse dhe ata janë njerëz, si ne. Thjesht kanë preferenca të tyre, ashtu si gjithë kanë ato vrimat e erta Në karakterin e tyre, në sepse karaktere ajo të mund. vera. Po. Por janë të erta, themi të erta, sepse ne nuk e dim ku t'i gjo, nuk s'kam probu në jerë me qenë i atil, për me kuptu, do më thonë se si janë. Por realisht e realizon shumë bukur karakterin e një të tillin, e një gay. Faleminderit, unë kam një gjë Shumë, që po unë si çdo ka mundësi? karakter, unë kam një gjë që çdo karakter që përpiqem ta realizoj, që në momentin që filloj ta konceptoj, e konceptoj personazhin me dinjitet. Nuk e konceptoj një personazh, do më thënë, që pa tjetër të bëjë që njerëzit të qeshin, të talen, nuk e Po, dija jam i qartë në këtë. e kuptoj të ndaj dhe prezentimin e bëra jo pa qëllim ashtu në fillim për të reguar që ti je i sofistikuar edhe ke klas në humorin që bën, që është pak e Faleminderit vështirë. shumë. Faleminderit shumë, e për këtë kam edhe shumë pak fansa, besoj, sepse Sepse klasi është pak larg shiko, për të arritur. Ndoshta në këtë jetë mund të nabinte të ishim diçka tjetër kjo. Po. Por fakti që jemi këta që jemi, do më thonë, ashtu si ti në atë gazetarin të ndë, e këtonë, ke mbi 20 vjetë që i reziston tregut, ashtu dhe unë me artin tim, do më thonë, duhet përpishemi që ta rrim në fund të themi, okej, okay, ne e bëm tonë. Po. Unë bëra diçka, ju bët diçka, a i ti dhe se cili dhe të dyja profesionet, pak a shumë shkojnë paralelisht me njëra tjetën, sepse e keqja është shumë kollaj të perceptohet dhe evidentohet. E mira është shumë problem dhe një nga faktet që gjëra në Shqipëri shkojnë në atë mënyrë se si shkojnë, është që ne shqiptarët jemi shumë të vëmendshëm ndaj negativitetit se sa ndaj pozitivitetit. E shohim shumë kollaj të keqen dhe mi po duke evidentu të keqe, sigurisht ajo vorbulla të merë pastaj dhe kush është pjesë të keqes ngelet ke me atë lloj dështrimi. Pra, Shkruan në një farë mënyrë një unë koment. kur shkruaj personazhet, i perceptoj, i konceptoj me personalitet dhe nuk toleroj as kërkënd, as një personazh tjetër, si më thonë. As një loj partneri që të macenoj personalitetin e personazhet, E kuptohet. personazhit. Shumë e bukur kjo. Edhe pikërisht personaliteti i këtij personazhi që përmenda unë është shumë pikant, duket sikur e ndesh gjithandej, po ndërkohë duke sikur se të ke takuar kur një personazh fiksi ai. Sepse në Çfarë ke përgjithësi me studiuar? Çfarë personazhi ke studiuar real për të mbërritur tek ai koncentrim? Shiko, Rimi është një Karakter. personazh që ka dalë këtu e 15 milion, s'maj me ndashi 15 vjetë për para, direkt unë bas mitit që ishte personazhi lapidar që mu më përqenjë sot e kësaj dite ma kërkojnë gjithë sepse ishte një pjesë do më thënë, aji përfajsonte shumë mirë po themi diasporën ose emigrimin ose emigrantin, me herë dola ke rimi. Dhe më thonë dhe krimi rimit ishte pikrisht në ato kohë kur asë nuk mendoj, dhe më thonë ishte tabu në Shqipëri që të ngrije në art një personaj të tjilë. Por në fakt, ne gjithë kemi formën tonë, thashe dhe i herë, çështja është çfarë kujt duhet i japim prioritet. Dhe sigurisht, si ta, si mas personalitetit, talentit dhe stilit që unë përdor, unë në të gjithë karakteret e mija, prioritet i apë punës, i apë vlerave. Nuk do gjesh ke unë një karakter, nga, po them, mbi 20 e sa karakteret, pakën që kam konceptu në portokalli, flas nuk flas vetëm për ato të interpretu vetëm nga mu, po edhe të shkryt nga unë.
nuk janë, do më thënë, janë të gjithë të aftë në punën e tyre dhe nuk bëhet kur humor me debilizmin, me fenomenin negativ, për Dhe shembull, çfarë mund të jetë negativ, pozitiv, se në këtë kohë që ka ardhur, ne s'dim fare, a jemi negativa, pozitiva, s'dim, ku është më e mira, ku është e keqja, në thënë kjo drejtën. është e bukur, po, nuk dihet se ku qëndron kufiri, e vërtetë është. Po ndoshta e mira e karaktereve është që ti kenë të dyja bashkë, ashtu si dhe me njeriu, apo jo? Po lexo komentet, ë? Po, nuk e s'po e Sot kapte. përshëndetje, doja një këshill nga ju. Ëndra ime nuk plotësua dhe vërtet po ndihem në një farë mënyre në depresion, sepse ëndra ime nuk plotësohet nga ekonomia që kam. Çfarë të bëj? Ata la ëndrën time, ndoshta është një i apasionuar pasaktrimit, patjetër. No, ëndrën kur mos ta lesh, sepse unë ja them edhe vajzave të mia. Domethënë se këtu është çikë, jemi çikë në kontrast. Jetojmë, domethënë se kalamajt kanë miqë dhe miqtë janë sigurisht amerikanë, dhe kur marrin vesh që prindit janë famshëm, i thonë çfarë doni ju këtu? Ju do të jeni në Hollywood. Sepse shohë. Edhe kalamajt e kanë për ashtu dhe unë i them, "Papa, do të shpjegojmë, ne jemi artistat e një vendi tjetër që po jetojmë këtu, por që ne kemi një ëndër, kishim një ëndër dhe po babi po ëndrat nuk realizohen." Nuk është, domethënë, nuk është jeta ëndër, po të goca ma. Dhe Sa kjo vjeç është përgjigje goca po e ja vjen ëndra na ka goca është 14 vjeç. madhe? Ëndra na ka sjell këtu. Mua për vete, personalisht unë nuk i kam braktis kur ëndrat e mia dhe kam qenë më i bindur se kur që ëndrat do ta kap. Dhe mjafton ëndra, kuptohet, domethënë ti je ëndër që shkosh të hash drekë në Mars, nuk është më ëndër, është pastaj është një gjë tjetër. Është Por çdo utopi. gjë që varet, e rëndësishme është të di çfarë, domethënë edhe ëndra ka atë pjesën e vet të që ti je objektiv ke ëndra jote. Nëse ëndër është që ti mund të bësh dikush i absolutisht mund të bësh. Nuk diskutohet. Ama nëse ëndër është që të fluturosh, nuk e di. Ata që e kanë provu, nuk ja kanë dalë. Ndodhesh në Amerikë, dua të di sepse gjithmonë të shoh sa prezent në Shqipëri, shumë prezent në Shqipëri, pastaj papritur në një vend të botës. Nuk e di se çfarë ndodh me ty, je aventurier apo je një person që nuk të rrihet në një vend dhe nuk naqet asnjëherë me atë që ke? Unë më falni, se desha me marrë të lekte, Po, se vazhdo normalisht, rruga mund të ma se pish vjen dje. diçka, nuk e di çka je duke pirë, po mund të vazhdosh të pish, të bësh, po, të bëft Më mirë. pi dhe një kështu. A do gjo me pi ti e. E pra, ja kam dhe unë diçka, ujë. Okej. Faleminderit. Nuk jam aventurier, po njeriu është unë të paktën gjithë të qarë. Kam pas fatin, le të themi që jam një familje madhe, jemi familje internacionale me përbërje shumë shumë komshe në rrënjë që në gjenezë, po themi, familjes dhe kështu, domethënë atë shpirtin e udhëtimeve edhe të lëvizjes e kemi në gen, nuk është çështje që e kam vetëm unë edhe ne të gjithë jemi E keni të gjithë. shtektar. Jemi shtektar, jemi Sektar. shtektar. Jemi shtektar dhe besoj që është gjë një nga gjërat që mua më ka fuqizuar jashtëzakonisht shumë dhe më ka ndihmuar në jetë, po ashtu dhe mendoj që një nga investimet më të mëdha që kam bërë për fëmijët e mi, domethënë ashtu si unë dhe bashkëshortja ime Rina, sepse është pjesë pandare Po, do flasim dhe për Rinën. e çdo çmendurie Do time. flasim dhe për Rinën në fund. Edhe them janë udhtimet. Kjo është investimi. Kam pas fatin se familjen time, domethënë familja Timeti, është në Francë. France, ti këta. Edhe jam si të shto 15 vjetë e fundit, jeta jonë është vërtit nga 3 muaj në vit në tre vende shumë ekstremisht të kundërta me njëra tjetër. Në Që janë Amerikë, në Francë edhe Shqipëri. edhe Shqipëri. Domethënë, ky është trekëndshi i Bermudës që domethënë ta bën jetën sa të bukur, aq sfiduese, aq edhe
Po, mua më Plotësuese. plotësuese, po mua më duket dhe e vështirë. Apo të marrësh Është. valizhet dhe të lëvizësh, duket sikur njeriu nuk gjen rehat. Ti si e stabilizon veten kaq shpejt nga një vend në tjetrin? Na tregoj një sekret për njerëzit që i kanë fobi këto udhëtimet e shpeshta nga një vend në tjetrin. I vetmi sekret është që bota është zvogluar shumë edhe për ne shqiptarët. Dhe të njohësh një kulturë, domethënë për mua nuk është nëse nuk ndjehesh mirë në një vend. Shumë mirë mund të shkosh në një vend tjetër se ndoshta ke qenë në vendin e gabuar, në kohën e gabuar, ke lindur aty dhe ke pas domethënë atë nuk është energjia jote. Njeriu është mirë të provojë, jo më bota ka traditë, domethënë këtu amerikanët, po themi, marrin familje dhe ikin jetojnë 7 vjet, 10 vjet nazi, ku dëgjon. Jetojnë në Afrikë, jetojnë në Budin, sepse është bukur, një jetë kemi dhe sa mundësi ta përqafojmë jetën e ta njohim atë të njohim orë mënyrat e jetesës, se neve kemi vetëm një mënyrë jetese. Dhe përballja me këto është e vështirë, njëkohësisht sa të jep edhe shumë të mbars, sepse të mbars me mikse kulturash, me lloje kulturash të ndryshme. Dhe ti pastaj nëse di minimumi tre kultura, se aty bërtiten tre botë. Bota e parë. Bota e dytë, bota e tretë, që jemi po, ne. Ti pastaj di të justifikosh edhe të justifikosh klasë nëse ndjehesh keq në një vend dhe nëse ndjehesh mirë në një vend tjetër, se kjo është diferenca. Por duhet të kesh nuk edhe di, nuk para. Urdo? Duhet kesh edhe para, duhet kesh edhe para. Absolutisht, pra, prandaj do them, këtu hyn pjesa e fatit. Por unë ato para, për shembull, nuk i kam bërë si shumë kolekt mi që mund t'i kemi investuar në biznese. Për mua e rëndësishme ka qenë gjithmonë unë bileta avioni i kam bërë. Dhe më thonë, edhe mendoj që kam bërë gjën e duhur, gjën më të mirë. Sepse asë kërkush nuk ungok me pasuri dhe kërkush nuk e mori me vete. Ama udhëtimet janë emocion. Të jetosh do me thënë 3 muaj në një vënd si Franca, kuptohet që e ke bazën se ti nuk pagun qira, por ti jeton njësoj. Më gëtonë ti shkon supermarket, bën shpenzimet janë, po. Shpenzimet gjërat dhe kupton që në Francë është më lirë se sa në Shqipëri. Dhe kjo është dramatike. Ashtu është. Vjen në Amerikë, nuk e di, e shikon, do më thënë këtu në Amerikë thonë, ti s'ke ardhë akoma në qofë se nuk shkon me blem dhe bukë në dyqatë. Atere e kupton që ke ardhë në Amerikë. Dhe kupton që, gjërat që në e ndukur ka që të bështira, jo, nuk janë aq të vështira, sepse në një shoqëri me rregulla, mjafton të respektosh rregullat dhe ti kupton që qenë ke jaftë edhe për këtë, edhe për këtë, edhe për këtë, edhe për këtë. Dhe për këtë fakt i gjithë komuniteti shqiptar që është në Amerikë të paktën janë të gjithë të respektuar, janë të gjithë me personalitet dhe me dinjitet. Dhe kjo është ajo që doja të dija se po aq duhet më kuptoj. Po sa shtetësi ke rënd? Nuk kam sa shtetësi, jam gjithmonë shqiptar. Shqiptar, nuk e ke një pasaportë franceze? Jo. Ma jo. Europiane, po pse? Sepse mendoj që nuk bën asnjë diferencë. Vërtet? Po, jo. Sidomos në këto raste tani që është kjo puna e Covidit, ato që kanë një pasaportë europiane kanë më të thjeshtë për të lëvizur e gjëra të tilla, apo jo? Jo, patjetër e kam, për shembull, po mua kur më duhet un përdor babai. Domethënë, un shkoj në Francë dhe shkoj në Evropë sepse babai im është qytetari i Evropës së Bashkuar. I Evropës. Po. Po, na trego pak shembull që Na tregu pak historinë e babait që është i Europës. Do të thonë, na tregu pak historinë e familjes, sepse gjithmonë më ka intriguar që të shne Erandi dhe këtë mbiemrin e keni Sojli, do të thonë që në Shqip është fis i mirë, Sojli, do të thonë fisnik. Fisnik. Na e shpjego pak me pak fjalë këtë punën e familjes suaj. Po shiko, familja është shumë e ka
Jemi një familje multikulturale, e këndon tre gjyshri, po të gjyshri, gjyshi dhe vlezrit e tyre, dhe stërgjyshja më sakë ka qenë me stërgjyshin të ardhur në Tiranë, edhe këtu kryun si të tushat e familjen e tyre, ma dje, stërgjyshja ka arë nga Vjena, ajo u pakzu në, o ato e vendos në Strug dhe pastaj fillon u vendosën në Tiranë, bën 4 fëmijë, 3 djem dhe një vajzë, të gjithë djem të morën gra të huaja, njëri me turke, tjetri italiane, tjetri jugoslave, e kështu me radhë, vetëm O prandrit zot, si të shë kishim lartë. kjo që ka për film, kjo që ka një histori për film dhe sa keq që nuk e ke bërë ende një film të E tillë. kam bërë, po nuk më japin fonde, sepse nuk jam në listën e të preferuarve të skenaristëve e rëndon dhe, po jam përpjekë, dhe më thënë, me Kush nuk të jep qapo, fond, po qa do fonde, vejmë emra këtë të shi, dhjetë, ka jo një, si është një, janë institucion. struktura në Shqipëri që funksionojnë në shu, e kupton dhe, unë jam i lumtur që, dhe më thënë, jam kështu si jam, por, thjesht nuk, dhe më thënë, dhe jerë që u bona marë, ma dha një projekt, e fitova, po themin, e jo, humbi. Po, Nese, më dalim ke kjo sa, pjesën, mos, nuk është e nise rëndësishme. E se. rëndësishme është që familja kështu u formu dhe pastaj lindën gjajat, lindën çunat e gjajës, baballarëve, brezi i dytë, e kështu brezi i tretë. Po jemi rritë në një shtëpi të madhe me që kemi pas tre kultura mikse shumë, që nga orientale deri ke ato romanet alla e Po, pra. vërteta. Dhe sigurisht, çfarë them, ishin tre nuse, që kishin, do më thënë, nuse, se ti e gose, e kupton që është nuse. Do më thënë, imagino tre nuse, një Jugoslave, një Italiane dhe një Turke, që kanë për vjerë një Austriak. O, zoti madh. Se pastaj nuk ngeli mo njëri, se djemë të na internu në këto, do më thënë, u dëmtumë, si të tushë, Se gjyshi ime, vlezërit e ti, hala ime, keni po dhe ashtu, një hala e histori Kimetit, që ka persekutimi, qenë, apo jo? ta maru, urdo? Keni dhe një histori persekutimi, pas gjithë Jo, ne kësaj, kemi pas një histori persekutimi, ne jemi, do më thonë, nga të rallët, që nga 24 e këtej, Bile Pardje, kishin ditën e 4 shkurtit, që u vrasë për gjyshim, se tush, për që së shpërmen asier, ne kemi qenë familje investitorësh për Adheun, për Tiranën, për gjithë, kemi histori shumë jemi shumë të lidhur me vendin. Domethënë, por ja që sado i lidhur ti je, e kupton, gjithmonë jemi të shtektum, kemi shtektu të gjithë atje, tash un kam vetëm një hall edhe pastaj dy halla. Që edhe ato janë ike ajde, domethënë nuk është se Po kështu si familje kaq multi Dhe ato janë rritë, nacionale. duhet me thonë që unë po gjej rastin si të shtia kuraj dhe nuseve tjera, atyre nuseve tre, të shkojnë mirë me gjithë. Imaginosh të ashtu të lesh venin tatë për njeriun që ti do, për dashurin, se të treja e abandonu venet e tyre, që ti thënë Shqipëri me burrat e tyre, dhe erdi diktatura, dhe ato u ngelen të mëllë me burrat, njëri fëtish, tjetëri internu, tjetëri në burg, dhe ne jemi Shme. katër gra të huaja të bashkuara, e kupton, në një vend që u bë veni tyne dhe që na dhan dashuri dhe na rritën në shumë me atë Duhet ta bësh mirësinë film dhe me atë patjetër. respektin dhe tolerancën dhe gjithë të pjesën tjetër Duhet ta bësh film patjetër se un tani vetëm kur të. E tregon kam ti bërë dhe të tash, turi e im, kam jo e bërë di, po të duhet ta tash. realizosh se skenarin e ke A, të bërë. realizoj, po pres që të më mbarojnë të marë parate burgu të gjyshit, që të marrë dhe këste të tjera, që ta bëjmë film. Bëj shaka se mësë. Jo, Bëj shaka që kjo nise. pjesa, dhe më thonë, Shaka nuk është kollaj. gjysma, Është kollaj shaka. skenarin e kam bërë. Tani, shpresoj shumë, kur të fillojnë, dhe më thonë, me erat e reja që do të frynë mbas një 25 prillit, do aplikoj dhe unë si një artist modest, edhe shpresoj që Po të aty në gjej fonde Hollywood, që aty në Hollywood, sa reale është të shkelësh, të hysh, të provosh, të çosh një unë të skenar. them të drejtën, nuk e kam marrë mundimin fare, sepse është, e shikoj Hollywoodin
e shikoj si pazar, nuk e shikoj si vërtet një vend ku prodhohet art për mendimin tim. Sepse sot është shumë kollaj që njeriu me një telefon edhe mund të bëj lloj-lloj gjërash dhe të tërheqi fansa edhe marri like, të paguhet nga YouTube e nga gjitha këto. Po. Por nuk ka lidhje me artin. Ktu ku jam në Boston, domethënë që jemi ai bregu lindor, po them. Po. Jam shumë mirë sepse këtu ndjehem mirë me bashkëpunëtorët që kam si amerikan ashtu edhe shqiptar që janë personalitete në këtë fush. Mendojnë që mund të prodhojnë art dhe po përpiqemi që Me të prodhojnë. shqiptarët që jetojnë aty, ëh? Me Po me cilin shqiptarët dhe amerikanët, domethënë këtu Amerikanët. shiko, kjo është shumë domethënë kjo pjesa me shqiptarët për shqiptarët. Jo, Jo. këtu mëson thjesht qytetar i botës. Edhe shqiptarët sigurisht janë ajo pjesë e karakterit tatë, por në art zakonisht këtu nuk është kollaj të dominosh nëse ti nuk e, domethënë, nuk e asimilon atë pjesën lokale Po, ta ka për të fesh. ta Ta ndash dhe posh. ta përpunosh dhe të bësh në fundit atë që ti ndjen, sepse bota fenomenet në gjithë botën janë po ato. Thjesht mënyra e përpunimit të tyre janë ndryshe në çdo kohë. Sa të duan. Unë, ndërkohë që ti flet, më vinë në mendje shumë e shumë pyetje, sepse je ti që më inspiron të Faleminderit. ose më çon në për detaje që unë dua të mësoj edhe më shumë. Për shembull, doja të dija, ajo unaza me një gur të kuq. Çfarë është? Se më duk si këto unazat e sultanëve të Turqisë. Atëre, kjo është një dhuratë shumë e bukur, një pjesë është dhuratë. Unaza është ka simbolet e familjes, është unaz e familjes. Tu në fund ka atë stemën e teatrit, si tush, ato dy fytyra të njeriu. Dhe është e punuar enkas po themi, guri është rubin, Rubini sepse është kur? guri im, dhe më thani gafore, se unë jam gafore. Po dhe nga fore jam. Ah, po pra Lërdem. ne buqeshim ne kur e shohim njëri. Zot. Edhe punimin ma ka bërë një njëri shumë i veçantë për mund që ishte komplet surpriz, i vlaj i Visianit, Visian Uksenaj. Është aktori i... Po, Më unë aktori California. kur punoja me ke Grand Hoteli, kur mora Grand Hotelin atëherë të bëja skenarin e Grand Hotel Po. Prestigious, si thosh, punoja shumë me Visianin. Edhe ai në një formë mirënjohje, unë kisha në mend të bëja një unazë ke vllajve, sepse kisha një pjesë të gjës time që desha ta edhe pastaj ai do të shkova atje. Është një Çfarë unazë që vlerë? kur e kam vënë në gisht, nuk e kam hequr dhe sa herë ma përmendin e kujtoj me shumë respekt. Dhe falenderoj shumë të vllajin e Visianit. Sigurisht, Shumë e prej bukur, shumë e Visianit, bukur. por është vërtet një artist, është një artist që punon çdo gjërat e imta, është një art vetë dhe pastaj kur punon me gjërat imta dhe plotson kapriço artistash, ajo është pastaj Ah, kapricë tjetër. artiste. Sa kapriçozje nga 1 deri në 10 me që folëm për kapricët, se në fakt dukesh detajist, pak tip i vështirë. Duket si Jam, kam qenë skanus 10. Kam qenë 10. Po 10, tani mund të jem 3. ku shkuan këto 7? Pse zbrite? Po Në inë, se kapriçët e tua. jeta të përplas në atje ku ti se mendon kur, nga një step Shumë e në një step vërtet. tjetër, dhe ti fillon të kuptosh që ti jesh kapriqos, është luks, nuk është thjesht. Shumë e vërtet. Ose Mendoj që luks. Po kur në çfarë moshe ose në çfarë faze të karrierës ti ke qenë kapricioz? Ka në lidhje me fazën rinien ose me famën, me suksesin? jo, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje fare me është pjesë e karakterit, do thosha. Domethënë, po si çdo kafshë e egër që fillon dal nga dal dhe zbutet. Po në përgjithësi ka qenë kapriçoja, ka qenë
Po themi, kur arrita tim, do më thënë që të konfirmoj vetën time që unë jam i aftë për të bërë gjëra. Shkruante një Pak shumë, po e komentu. them në mënyrë modeste. Shkruante një komentu sa pse pyet për kapricet kur jeni të dy gaforia. Do të thonë e lidhin me Po, shenjën supersticioz. Sa duhet jesh? Ti shumë. je realist, i Unë beson jam, shenjave të nga 10 bashkuara? jam 100, nga 1 shikë 10 jam 100. Vërtet ë? Po, Po pse? jam nuk e E ka lis ditën, po nuk pash horoskopin. shumë I mesoft interesante. horoskopin tim dhe horoskopin e bashkëshortes. E bashkëshortes. Po, dhe kur filloi punë, kur nis bashkëpunimin, gjëja e parë që i pyes kur intervistoi bashkëpunëtorët është shenja e horoskopit. Me cilën shenjë nuk përputhesh fare, që nuk ja vlen të hysh në bashkëpunim? Për ironi të fatit është pikërisht qingjetari, femër, që është bashkëshortja ju. Të shkrinë, me të vërtet, po në fakt ju jeni një çift perfekt, një çift Shikon, më ne jemi. interesant se sa ju, nuk kam parë, po dhe ajo është e Është. lezetshme. Jo, ajo është shumë më e lezetshme se sa mua. Po thjesht lezetin ajo do ta mbaj për vete, nuk e bën lezetin publik. Unë si gaforem kam qetë. Po, baba, Ta jemë ndaj me njerëzit. demonstrativ. Po, Rina është shumë, është vërtet një shigjetar, do më thonë, një shigjetar është një shpirt i lirë, që nuk do kufi, është njëri që nuk e pëlqen shumë pjesën e komercit, do më thonë, reklamën, Po, duhet ta themi që publicitetin. ka qenë në Portokalli, ka qenë Po, dhe tani po. në Ka një qenë dhe nga ka karakteret fillu më interesant. me shumë lutje nga ana ime, Ashtu këtu ë. sepse po u prit jashtëzakonisht mirë nga kolegët, sepse kolegët e njohin edhe dinë si Po. është Rina, që është Rina. Ajo është ndryshe, domethënë Ndryshe. në 1000 femra që ka arti, po themi, është gjithmonë ndryshe. Nuk e di, i buron apo ditjet ndryshe. Po si, më duke si kur e adhuron. Ekziston Jo, nuk martesa. e adhuroj, nuk e adhuroj. Nuk e adhuroj, por e ndjek. E ndjek, sepse është njëri shumë, shumë, shumë fin. Shumë. Edhe me finesën e saj, me elegancën e saj, po them ka arritur të zbusi një shpirt rebel si jamun, edhe një njëri që, po them, nga 10 deri në 3, kapriço, jam Po, se kam bëj me një shigjetar. ti ka hequr ato nivellet e kapriçove. Shumë bukur, po jeni xheloz për njëri tjetrin, ekziston martesa perfekte pa tradhti, dua të më thuash trotë që ran, vetëm nga ty e pres të përgjigjet të sinqertë. Shiko, mua nuk më pëlqen fjala tradhti në vetvete. Sepse ne nuk jemi qen, e kupton, dhe që kemi besnik. Qent janë besnik të njerëzve. Macet janë besniket e shpive. Ne jemi krijesa prej mishi dhe prej gjakut. Dhe tradhtia nuk për mua nuk ekziston në konceptin të shihun s'po flas që dhe më thëmë për ata njërës që janë gjdo dit me nga një të dashur tjetër dhe vinë shpi dhe dhe më thëmë kjo pjesë përjashtohet nga diskutimi janë. Jemi në një nivel tjetër edhe për dhe pa gjusë. Tjetër, pa. Dhe më thëmë, tratia është si cigarja. Dhe më thëmë, ti vendos të lesh, është agunë, dhe më thëmë dhe thu edhe një, edhe një. Dhe e pin edhe një dhe me njerë mas i e pin ti bësh pishma. Mos që e piva, mund të kisha lënë. Pa e them këshu në kuptimin më artistik të fjallë. Shumë shpjegimi bukur, pa. Por, unë nuk e di nëse do ishte trakti dhe nëse ne adhurojmë, po themi mbretrit, edhe themi shikose mbretëria, se ku digjonë, ata që kanë dorë të kenë modelet e jetës, atyre i takon në fakt të na tregojnë nëse tradhtia është ekziston, a mund të jetë një martesë e lumtur.
Një martesë e lumtur mund të jetë vërtet shumë e lumtur kur ne kemi pjekurinë që dim që të ndajmë me bashkëshortët dhe të dim deri në çpik duhet të kërkojmë. Domethënë, Pa. nëse Rina mua më ka robruar, domethënë dhe më ka marrë larg traktive, po e them me shumë me shumë krenari, nuk e di, se më pëlqen fjala krenar, po e them me shumë sinqeritet. Këtë drejtë, edhe mua s'u pëlqen, më duket shumë shumë Por Rina më demodezike. ka robruar me lirinë që më ka dhënë, për shembull. Shumë e bukur. Ja, prandaj të kemi qef në ty me këto se e skenari Po që se ti unë, e krijus. jo, jam i sinqert, nuk e rri, shikoj çdo gjë ka E një bukur shpjegim, ishte, është si asgjë lloj nuk ndodh. fjalësh. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Po, do të thonë, unë nuk e kam ndier kur rrinë në jetën time xheloze. Madje për këtë jam bërë edhe agresiv, se them ti s'më do, sepse e këto pastaj, xhelozia nga posesiviteti edhe nga këto gjërët e tjera kanë një ndarje. Po tjetër gjë e i them unë xheloz, tjetër gjë i thot dikush tjetër. Do më thënë, është gjithçka që është interpretimi. Jo. Po, Do shumë më e thënë, kjo vërtet. është për audiencën që ta kuptojnë, do më thënë, është varet në sytemi, në mënyrën si e interpretojnë, se xhelozi nuk është gjithçka. Po. Do më thënë, nuk mund ketë xhelozi shoku me shokun. Po Ja. ka dashakejsi. Do më thënë, kjo Po. është Pavarësisht se tjere që. quhet xhelozi, që bëhet xheloz Po, që ai ka xhelozia pasur vjen me sukses. emrin sepse nuk ka Po. një fjalë tjetër, po themi që është më e përshtatshme. Na kënaqe, po pyet se dikush sa ai ke profilin të mbyllur në Instagram, sepse Po. duan të po pse nuk e mban të hapur ti artist? Un jam artist, po shumë shpejt do dal me një me dy profile të tjera si këtu, si në Facebook edhe në sepse tani që ka ardhur kjo koha E teknologjisë dhe virtualitetit. pandemia na ka shkatërruar aq keq, na ka dëmtuar shumë në projektet tona, flas për veten time, po besoj gjithë artistët i ka, domethënë nëse ka pas një shtres vërtet të dënuar, ka qenë Janë pikrisht artistët. artistët. Artistët kur shoh edhe këtu kompani të mëdha që janë investi, domethënë entertainment biznesi, entertainment is mori fund. Edhe në përpjekje për me e nda, pra me shpreh atë gjithë projektet që ke në këto kanale, sigurisht do të bëj një, jam duke punu për kanalin tim në YouTube, por sepse du të dal me disa produkte, dhe më thëmë me disa filma, komedi, seriale, për cilat po punojmë bashkarishtu, me një grup shumë të mirë këtu, edhe me një kompani shumë prestigjioze në Shqipëri, si të tush, për të arritë që kemë edhe në kanalin tonë, Do të kesh, televizionin do tonë. kesh, duhet ta kishe bërë më përpara, je vonë, për mendimin Jo, tim. nuk jam vonë, se mua nuk më pëlqen Po që të mëse dal. të Po, e ngacmoj. kuptoj, jo, të gjithë më kanë thënë. Të gjithë më kanë thënë. Rand, shiko se ti kshu se jo, po unë jam artist, se me vetëm. Edhe nuk mund të dalë çdo gjë si dhe jam një artist nga i cili jam mësuar që kur të dalë në skenë të kem një ushtrim nga mbrapa. Po, ke të Kuptohet, drejtë. nëse i kam paguar të tjerë. Pra kjo është fuqia e një televizioni dhe kur ke pas back një më falni. Në kade tu një fuqi, do më thënë si top channel, është vështirë që ti pastaj të dalësh dhe duket sikur ulet profili, se të vjen me vërtet po, ti kur dalësh, duhet dalësh ai që ke qenë pa po, pas rëmje në kualitetin me cilin jam su publiku me të pasë, sepse publiku është ai, domethënë unë i falem publikut nga mëngjesi deri në darkë. Se fal aty pas kemi jetu, se pandemia tregoi që pa publik çdo gjë. Po, se tani u zhduk publiku, u zhduk grumbulli. Dhe, I atyre që duhet të trokasin realisht. Dhe për këtë gjë dëshiroj, domethënë jemi gjallë dhe e kam thënë edhe më përpara, para se të vinte pandemia, që ne mbahemi nga audienca dhe nga publiku, dhe aq më tepër publiku shqiptar që unë gjej nuk lë rast pa e falendëruar, sepse janë ata që realisht na bëjnë ne. Shumë e vërtet. Mariana Kondi bërë një koment, tha ylli im, që shkë dashuri
e jotja me Marianën, se vërtet është një Mariana dashuri e pa është parë në dy kolegëve. Ariana, Mariana është se na bënë me udhë Sa çik e çik. mirë është për zë. Sa e mirë është Mariana, të kënaqë. Mariana është një, do të thotë Mariana ka një natyrë dhe një tip që është pak a shumë duhet ta njohësh për me arrit që të kesh konfidencat e duhura dhe që ta kuptosh si natyrë. Por Mariana është për mua, të paktën, është si them një mësuese, një kolege, është një motër e mirë, është një grua e mirë, është një njeri i cili di jashtëzakonisht shumë për me depërtu, me sinqeritet, edhe për me edhe kjo si sa edhe e talentit që ka. Dhe për mua Mariana është një nga aktorët e vetme shqiptare që i ka prek të gjitha zhanret Vërtet. e art e skenike. Dhe në të gjitha ka qenë e suksesshme. Domethënë mos shkoj shumë lart, shumë afër, domethënë ne mus aktorë jemi gjithë, po në film për shembull e kam pas ëndër të më merrte një herë Dimitër Anagnosi në një film. E kam pas ëndër. E kam Dimitrin e ëndër, kanë po besoj ëndër që të gjithë. do realizohet. Mariana e ka dhe një eksperiencë të tillë ekstreme, ashtu siç ka dhe një eksperiencë ekstreme. A më të mirat, më të dashurat me Begën. Aha. Do të thënë, imaginon një Shift Marianën interesant. midis Dimitër Anagnostit dhe Med Dhe me Begës, Begën. çfarë diapazoni ka ajo. E Mariana bëre shumë është bukur, e bëre një shumë bukur për shkollë shkrim. më vete dhe Po. unë e dua shumë sepse natyrisht nuk hyke pje, nuk jam person që du t'i bëj qefin. Por kam pas fat që e kam njoft dhe që e njoft dhe që e dua shumë, pikrisht sepse Mariana di shumë. Dhe është një nga ato të pa fata, po themi, në art, ashtu si që jam dhe unë, e kupton? Ne nuk kemi shumë fan, ne nuk kemi njerëz që të luftojnë për ne, sepse nuk jemi pjesë e atyre rrethinave që duan zakonisht planet e mëdhaja që të kemi. Kështu që, por Mariana është aktore brillante. Në fund, do më thonë Brilliant. për mu, nuk e di, Shumë është një njeri shumë special, i veçantë dhe jo vetëm profesionalisht, po flasim dhe marrëdhënie familjare, për shembull Mariana, unë dhe Nori, dashnor Diko, jemi shumë shok. Do më thonë edhe, jemi shok të Marianas, kupto. Dhe Mariana gjithmonë, fletë me Kean, për shembull me bashortën e Norit, i thotë, ej, Kea, shiko, të qisë, mos ma me përqu, po unë ty të kam mas Norit, i thotë. Dhe më thonë, unë të Norin jam. Edhe Rinës i thotë, shiko, Rina, ty s'nge latë, i thotë, po, s'kam, me ty, e kupton, ty të njohë prej burrit, nuk më. Marianës i shkon çdo gjë. Është është shumë një e zonjë e lezetshme. madhe, është një zonjë Shumë. e madhe që më vjen shumë keq që do më thamë bashkëpunimi jonë pati kufi, si thosh, për arsye të largimit tim edhe të kushteve, se tashi do jetojnë njerëzit, e kupton? Po. Po unë nëse do të kisha buxhet, nëse do të kisha fonde, unë Marianën do ta kisha në çdo produktivitet. Është shumë e mirë ajo ta Ashtu si që zgjuron kam çdo në kohë. zemrën time, e kupton, Marianën edhe shumë kolegë të tjerë, mi, të cilët unë s'para kam qef, kam një natyrë që mos t'i reklamoj njerëzit që du shumë, sepse i du për vete, e kupton, nuk kam Ja, kështu qef jemi negatorët, t'i ndaj, edhe unë nuk sepse ka reklamoj ata që dua. Fare. jo, jetojmë në një shoqëri gjithmonë më të pasigur. Shumë e vërtet. Po, meqense jemi tek këto dashuritë tua në rrethin e artistëve, mund na përmendësh dhe ndonjë emër tjetër që vërtet e ke debulese, ke pikë të dobët, që mendon se jeni miq për kokë? Kam shumë. Kam shumë pakën kolegët me cilët kam punu më kanë dhënë shumë.
si thush dashuri, më kanë dhënë shumë respekt, sigurisht unë kam bashkëpunuar me ta. Ata kanë interpretuar rolet mia, por domethënë gjithmonë unë jam mirënjohës në çdo rast dhe unë nuk llogaris shumë çfarë mendojnë të tjerët në fakt për mua, sesa llogaris atë që unë jam mirënjohës të tjerë. Një nga gjërat kryesore kam institucionin e mirënjohjes në. Që jam edukuar, nuk është se jam Është vlerë e madhe, është vlerë e është madhe vlerë e plot. madhe dhe me gjithë kolegët kam pas, domethënë dhe kam ruaj një marrëdhënie të veçantë. Unë nuk harxoj kur dy vet janë njësoj. Domethënë kur dy vet janë po njësoj të mërzitur, kur kolegu nga kolegu, domethënë njerëzit që unë punoj nuk kanë diferenca flasim karakterin këtu midis njëri tjetrit, unë nuk e pëlqej atë gjë. Pra nuk pëlqej një grup ku janë gjithë njësoj, ku të gjithë thonë po, edhe ku të gjithë thonë jo, ose ku të gjithë. Unë du, dhe më thonë, ashu, sepse arti aty del, ashu prodhojë. Kam njëri veçantë dhe njëri shumë special, kam Peshnik Ibrahimi, për shembë. Peshnik Ibrahimi është në Gjermani, jeton atje dhe aji ka vazhdon të jetojë me profesionin e vetë dhe me gjërat e veta. Është një nga njerëzit më që unë kam ndjerë një lloj përgjegjësie më të madhe se sa do më thonë tjerë. Në qofse me Marianën kam qenë i barabartë, si tush në diskutime, në Në gjëra, diskutime. ke miku kam pas një loj patrioniteti, ka patrionazhisti, si tush kam qenë, e kam pas në nuk e di, në patronazh, është Niku besoj e njefi, është ai që Po. bën gjithë, kam pas bo, kulin e zogut zi, Po, kosovari, po, që bën Ramush, patjetër. Aradina, një. Biles tani më kujtuat thash se harrojnë njerëzit e çuditshme, oh, po u zhdukën Jo, nga ai nuk është duk, ai horizonti. ka bërë një, ka një kanal të vetin, ka bërë një emision i Shpin Albaner në Gjermani, Okej, është një po nga emisionet më të famshme për diasporën, për shqiptare. ne këtu them se E, e për ke ne, po parasysh, për ne, kjo është për unë. këto rrethinën këtu që the ti, për këto rrethin e vogël. Ajo rrethina aty nuk ka asnjë lloj faji, do të thonë sepse ajo serviret edhe ai sot është, do të thonë të luftosh që të arrish diçka me punën tënde, është budallik mendoj. Do të thonë sot Po, njerëzit përveç se punojnë, duhet luftojnë që ajo që punë ata që të du, është e tmerrshme, është një sforcim, 10 fish sforcim. Sa humor të bukur ke, thot një komentues. Sa humor të bukur ke, thot. Vetëm komplimentat kanë bërë, natyrisht që të duan shumë. Faleminderit, po edhe unë i du shumë dhe Thjesht jam ha shumë profilin. borxhli. Thjesht Jam ha borxhli. profilin që të të ndjekin më shumë. Bëj profilin publik. Do ta bëj shumë shpejt. Mirë, po ka dhe unë nga ajo mënyra se unë jam njëri që nuk jam shumë i hapur E ndaj di. surprizave, ndaj gjithsa gjëra dhe më duket unë them një gjë që e bëj unë. Pse duhet të jem unë i veçantë? Mund ta bëjnë dhe të tjerët. Dhe më duket shumë, nuk më duket modeste, si më thonë, ajo pjesa e Po kush duhet nuk ta qënë të di që temu të shi, e ranë sojdi. Unë e di shumë bukur që kam qenë me fatë. Dhe jam me fatë, dhe kjo është kaj, pse, të talentum kam e mira, tu e i për nëmër metro, dhe unë shikoj njerës, dhe më të shikoj pantominist, shikoj violinist, shikoj pianist, shikojnë E kuptoj, sepse janë edhe metropole shumë shikojnë nga shikojnë njerë, ora shikojnë dhe nëpër metrora shikojnë arte që si dim që ekzistojnë. Dhe kur vjen fundi unë i them vetes, jam me fat pse jam shqiptar e para dhe mund du shqiptarët. Edhe e dyta është që më ka pas zoti dhe më ka hudh, sepse në vend tim mund të ishte dikush tjetër. Po, edhe ajo është, Dhe duhet të A, nduar jo, është. në të dyja skajet e por duhet edhe diçka që modestia ka dalë nga moda me kohë. Thjesht për ta ditur, po të ta them. Po, që kur ka dalë Instagrami dhe Modestia nuk Facebooku, ekziston sigurisht. më, modesti nuk ta kupton më njëri. E di, po ka një gjë, do më thonë, unë, Rina është punon me një kolegë dhe më ka tha një gjë shumë bukur, kur, në fillim, kur erdi nga puna një ditë, më tha, shikoran, mos u mërzit, tha, ti bëje gjënta, edhe po se bëre për robin e bën për zotin. Sa. Dhe
janë sa gjëra që edhe ti jetosi në ëndër, kaq, mendo që je në ëndër, çdo njeri i keq për ty është një ëndër e keqe. Çdo njeri i mirë sigurisht nuk është kaq kaq e thjeshtë. Nuk është kaq thjesht. Nuk është E kaq e vujm thjeshtë, gjërat por shumë, i vujm gjërat e këqija që na ndodhin. Njëtë, por kur mendojmë që ajo e keqe që na bën ne me vujt, ka bën dikë tjetër të gëzuar. Atëherë edhe Për aty mund ta është një durojmë. Jo, pa tjera, e ka përcen. Ka përse. Erandi, jo, unë kam dhe një pyetje të fundit fare, se do na mbyllin Instagramin, se ne kemi 60 minuta që po bisedojmë, dhe u kënaqëm, unë për vete kam bërë bisedën më të bukur deri tani. O, të falenderoj, Klo, po ti, Jo. shiko, je, unë të vlerësoj jashtëzakonisht shumë, se e një gazetare, do më thënë që edhe ti, si puna Marianë, si ke kalu gjitha etapat, do më thonë dhe e njef realitetin kultural, artistik, shqiptar. Se cilit personazh. Absolutisht, se te ti e ritme, ne jemi ritme. Po, shumë e vërtet, edhe ndaj unë dhe unë u e dua kisha pavarësisht. obligim, nuk do ta kisha bërë kur E këtë gjë, di, sepse e nuk di. më duket veqje vetja, aq më tepër tani që jetoj në Amerikë, nuk më duket vetja aq special sa për t'i ngrënë kohë njerëzve, për me... E, prap erdhët e modestia, vazhdo, vazhdo. Vazhdo të Po, modestia. shiko, Dërko asgjë që, nuk... dërko dikush tjetër do të konsideron të një mëndje matë, që nuk pranon të japësh më intervista për shqiptarët, tani që ndodhesh në Amerikë. Më kupton, ndërsa ti me ndonë kretë të kunder tënë. Shiko, në Amerikë kanë përfundu personalitetet të artit shqiptar, unë kam pas fat që jam rështuar ndër këta personalitetet. Se po them që nga ato që janë gjallë, që nga Noli Madhe, Konica, po po të marim edhe Brezi me cilët jemi rrit ne, Plum Kula, Pi Romani, Astrid Sherma, Julnen Shati, Arben Dervishi, që është kolegu i në, dhe më thonë, janë, po Joli Paparisto, Angolli, po janë sportistë të famshëm, sepse mendoj që ka diçka ky vend na lejon të jemi vetvetja. Ndryshe nga vendi jon që nuk na lejon të ishim vetvetja. Sepse vetvetja është me punë, me djersë, edhe të marrësh atë që meriton. Po, si shpërblim, shiko, mos të si gjithë meritojnë më shumë, të gjithë meritojnë më shumë, po minimumi të jesh happy për atë që bën. Dhe vazhdojnë komentet për fjalët e mençura të Erandit, ndërkohë un kam një pyetje të fundit dhe do e mbyllim, që mos na e mbyll se dua ta ruaj këtë intervistë Erand, ta postoj te muri i revistës Story. Pyetja ime e fundit është, sepse ti ke një anë tjetër shumë të bukur, atë të tekst shkruesit dhe të këngëve që ti bën për vete. Dhe një nga ato që mua më ka prekur shumë është një këngë e para një viti, më duket, që titullohet Jam si jam. Ajo është shumë këngë prekse. Aty ti thua që unë jam ndryshe sepse vim nga tjetër planet, ndërkohë që thua e konsideron veten në një resht lolo të kësaj skene. Dhe unë dua të di se pse është krijuar kjo këngë, kujt i dedikohet. Dhe sa njerëz kanë qarë kur e kanë dëgjuar, se pavarësisht se ti ja shkruan vetes, duket sikur gjithkusht gjen veten aty. Është vërtet një nga këngët e mia më të bukura, po themi. Që, po, pikërisht sepse është e thjesht. Është një këngë që ka lindë mas kuintat, dhe më thonë të vorbulës së dy personalitetit të dy fish të aktorit, të njeriut, të njerëzores, të kafshërores, të shumë e bukur. E kuptova në vargjet e saj, po edhe dhe me thonë drejtën, i dedikohet të gjithë njerëzve, të cilët ju mungon dikush. Dhe nuk ka fare, jam përpjek do më thënë që gjatë kohës që e përpunoja këndën, e përpunoja tekstit, se është një tekst i bërë në kohë, nuk është një tekst që ka dalë sot për qere kore dhe shkruta dhe... Pa.
dhe erdhi. Është një tekst i cili mori formën e tij të vërtetë pastaj në shfaqjen Marta, po themi, me mori atë komplimentin e madh. Dhe u interpretu me shumë dashuri, sigurisht edhe nga unë dhe nga Ori Kuçi që gjej edhe atë rastin ta, se është një njerëz shumë speciale dhe ai shumë i veçantë për mua. Është një nga producentët që është gatralla, mos më thonë vetmja që thotë bëje shfaqje në teatrit, e kupton? Sepse teatri është ky që është. Në një kohë që sot televizioni dhe me zor nxjerr produksione shqiptare. Le të mos ne teatri. Po gjithsesi, kënga është i dedikohet tash të gjithë njerëzve. Nëse ty të mungon një njerëz, është një këngë që ja ke dedikuar ti atij. Është një këngë që gjithkush ja dedikon dikujt, sepse ne vërtet jemi lodra të fatit. Në këtë jetë neve nuk kemi në dorë të vendosim absolutisht asgjë. Domethënë, po të marrësh parasysh këtë realitet që është i jashtëzakonshëm për nga negativiteti, sepse kemi një vit që jetojmë në një pandemi që ne nuk dimë ku të mbarojë fare, sepse sapo i gjendet vaksina njerëz del një variant tjetër. Dalin variantet e reja, po. Dhe kjo është një gjë që na ka bërë të jetojmë lart, na ka bërë që njëri tjetrin mos të i kam çep buzëqeshje njerëzve, maska. Shumë e vërtet. Shumë e pra, bukur kjo. pra që jemi lolo në këtë skemë. Dhe më thënë, jemi aq agresiv, po një kosisht sa dim të themi dhe më falje. A ditë kërkoj falje një njëri agresiv? Sepse në këtë trysni të madhe jeton shpirti njerëzor, shpirti artistik. Dhe Shumë e bukur. jemi në këtë, por ajo mbi të gjitha që kam dashme për cilë, nga kjo është që neve njerëzit duhet dim të kërkojmë dhe falje shqiptarë në përgjithë. Do më thënë, gjëja parë që duhet bëjmë, duhet marim përsi për temi më falë. Është një nga problemet tona të jashtëzakonshme, që neve nuk ja njofi, jashtëzakonshme për, është fenomen negativ, do më thënë, jo, jashtëzakonshme, e bukra. Ka dhe për krenari, ne sa krenar me qenë shqiptar, do më thënë me qenë krenar, mos me thonë kur më falë, po, dikur, në një moment, të gjithë shkelim, sepse nuk mund të jemi të mirë me të gjithë. Unë që të të bëj një nder ty, duhet i kem bo keq dikuj tjetër. Është një lloj loje, shahu mbase. Lolo, lolo, merre këtë, çoj andej vërtitu, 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 derisa në fund e rëndësishme është që t'ikim nga kjo jetë të lejmë një emër të mirë, se gjithë pjesa tjetër është. Edhe kishe përmendur aty ferrin, vetëm ferrin dhe jo parajsën? Po sepse në ferr, unë nuk e di a do të ketë, do më thonë kur të ngri ferri, si do ngri ferri. E kupto, deri ditën që do ngri ferri, dhe a mund të ngri ferri? Ha? Unë po qesh, po realisht është për të qarë, kur me A ndonë, ngrin ferri? ku dion, Po nuk e mirë, di. bor ra në Sahara, ra bor. E kupto. Po, Çdo gjë mund të ndodhë. kapën. Gjithçka mund të ndodhë. Erandi, unë u kënaqa, të falenderoj shumë shumë intervistën, bisedën, quaj si të duash, kafen që pim bashk në virtualitet, e ke tek revista Story, të shohësh, dhe me të rast, të shohësh edhe ti se si dukesh në virtualitet në këto aplikacionet që nuk para i përdorë. Po që ka ardhur koha ti përdorësh. Po do t'i përdor, Ta po punoj për ato, mi po mund nëse një fëmijë që ka lidhur me kompjuter në dorë nuk i duhet shumë për ta shumë, mund më duhet shumë sepse unë s'po punoj vetëm, po punoj me një grup të madh. Njerëzish që janë designer, janë grafika, janë është një televizion më vete me pak fjalë. Po, gëzojmë shumë edhe mezi presi ti shoh punët e tua, sepse unë i ndjek humorin tënd, e kam shumë qejf siç të thash edhe në fillim. Të uroj çdo të mirë, qofshi të lumtur me familjen, me rinën, me vajzat, dhe Faleminderit. miru të akofshi Faleminderit. kur të vish prapë këtu në Tiranë. Faleminderit. Faleminderit. Ditë të Do mira. unë ju falenderoj shumë dhe ma bëj halal.